Përshëndetje, jam Metleva Sulullari dhe vi shpesh në shoqata Nexhat. Këta njerëz që punojnë këtu bashkë shqiptar me iranian, janë si një familje, do me thonë punojnë bashkë, jetojnë bashkë, i kanë dhënë dritë shqiptarët, i kanë dhënë mirësi, i kanë dhënë mbështetjen e madhe që ata nuk e kanë pasur aty ku kanë qenë në kampin Muhaxhedin. Kam lexuar një 2 libra të këtyre dhe jam shumë e prekur si nën, si grua, për vuajtjet dhe për ndarjet familjare që Meku nuk i ka lënë këta iranian të marrin një herë në telefon apo të takojnë familjarët që i kanë vajtur deri te dera duke ju përgjëruar, edhe kjo gjë më ka bërë shumë që unë prekem dhe nuk mundem ta përtyp dot, ta suportoj dot. Mendoj që këta iranian që janë këtu, janë bërë një familje me shqiptarët, janë bërë një vëllezër e motra, se ne shqiptarët jemi zemër gjerë, ne shqiptarët kemi ndjenja njerëzore, ne shqiptarët kemi pritur shumë popull, ne shqiptarët u hapin dyer të gjithë popujve që vuajnë, edhe për këta jemi bërë një mbrojtje apo një, si thua, mbështetje, dhe i kemi mbajtur shumë pranë, i kemi dhënë shumë dashuri, dhe na vjen keq me vërtet, na vjen keq si këta tani po e njohin këtë, që i qeshin pak syt, që mund të dalin pak, që mund të flasin pak, flasin pa doreza, sepse ata nuk njihnin se ç'ishte liria. Që të heqësh lirin, i ke hequr jetën. Për këtë më vjen keq. Më vjen keq si nën, që nënat presin të dalin nga ajo strofull e errët, edhe t'i takojnë djemt e tyre, vëllezërit, motrat, gjithçka, kam parë dhe film, masakër që kanë bërë. Edhe për këto më vjen shumë keq si grua, dhe gjithmonë jam angazhuar dhe unë nga ndjenjat që kam pasur, që kam qenë, siç thash edhe një herë, edhe siç do me thënë gjithmonë e kam thënë, jam nën e 4 fëmijëve dhe sikur të më hiqej kjo e drejtë, mua më mirë më hiqej jetën, vdekjen do doja. Prandaj edhe unë dua të ngrej zërin që të ketë liri, buzëqeshje, të ikin nga ajo errësirë që është atje, nga ajo shplarje truri që i kanë bërë. Iranianët kanë të drejtë, ja ka dhënë Zoti këtë të drejtë, që të jetojnë si gjithë popujt e tjerë. Faleminderit.